Si u udhëzu Adnan Smajli nga New York. Edhe Do me thonë, e, kojshia i Egjiptit. Po, Mustafa. i Egjiptit. Po. E qelëm tonën, alhamdulillah, do më thonën, kur e kena qel, së no, ka pas ati me rakia. Neve na ka shku mu me thonë 2 ditë pastrim, picës me bo, që dojna na, edhe ty pastru mishin e thevit, alkoholin. Nuk qishmi besh vakt namaz. Do më thonë, edhe e bësh mi her kur do, xhumon se lish, si shumica që se lana, a kupton ti, nuk falën pesh vakt, ama xhumon se kena lana, a kupton. I hekëm keq të senet. E pastrum kejt. Edhe na, e kishmi një farë frige mos po na bje. Po, besimin në Allahun, e dishmi që, E qartë, po. A kupton. Alhamdulillah. Edhe pastaj, sot e kësaj dite? Po, që aty e fillum për shembull me u marr me pizzë, më për fillim e kena pas pizzën aty. Se që aty na konën në New York, në cilin drejtu, Brooklyn, New York. Brooklyn, po. Edhe e fillum aty, e kena pas një kujshi, o konën i Egjiptit që se harroj kur të mira që i ka bo, do më thonë, e ka emrin Mustafa. Se kena pa mo, po emrin ja maj men. Do më thonë, 99 në 2000 kur e kena qelë pizzerinë. Po, da. Vakt luftës Kosovës. Po. Edhe vike ai po në këtë një kafe aty. Kafe Dunkin' Donuts është ajo e njofshme në Amerikë. Dhe ke, brothers, tha, e pëlqej pizzën e juve, ama mu fal be, mu fal, gjithmonë a theke. Mu fal, mu fal, mu fal. Ah, është tash në të orë të udhëzimi juve. Që kjo që ja ka nisë udhëzimi jonë. Po, se atë, si udhëzu Adnan Smajli nga New York. Edhe Do me thonë, kojshia i Egjiptit. Po, Mustafa. i Egjiptit të konë, bile ka pas naj, e ka pas një cimer që ka nejt bashkë, ato janë kanë si, do më thonë, beqar, studenta, që po, ka pas një shqiptar, edhe ai u udhëzum. Po ai nuk vike shumë, a kupton, po ke ma shumë të në vike në mu fal, ashtu kështu, ja s'kena vakt, janë ato, se dia me kallzu ajo, po ne mu më ndodhi një farë problemi te pizza. Qa ki nxehta, vëlla, 20 vjet. Edhe mas që ati problemi që e pata një farë ndeshje me do zezak, U i përla me zezak. Po jam përla me do Ceke zezak. be, ceke, ceke, kejt. Starodello u ka po. Do më thonë, këshire, në pizzeri, do më thonë, si t'ja është këtu, po në Amerikë e ki me rregull, nëse i jenë, e ki restoranin tonë, a kupton? Ti nuk mund është me ardhën me ushqimin e McDonald's, Po dhe, ose me ushqimin e Burger King, më unë te pizzeria jeme, edhe me hongër bukë. Po dhe, po shumë e A kupton? vërtet. Edhe këtu është, po ku do koftë është. Po dhe, ama edhe logjikisht edhe nuk shkon, a kupton? Po, dhe, po. Ti nuk je rahat me hongër ushqimin pi tjetër kon, me ardhë në restorant tjetër kujt, a kupton? E qartë. Edhe erdhën ato, edhe unë i thamë, më falni, thotë, nuk thash, nuk mundni me hongër me këtë ushqim këtu. Ose bleni të unë, ose Po. shkojnë e piktonit. E tha, ju jeni racista, tha, ju jeni italian, tha, pse jeni na zezak? Thash, jo, thash, unë jam shqiptar. Thash, edhe unë s'kam racist zezak, thash, se unë ku jam konë në shkollë, të shkolla që jam konë përpara, mas ne kom marrë një farë boost, se që është një farë ndihme, për shembull, për me shku në shkollë private. E qartë. Sebep Bursa. Sebep bursa po, sebep sportit, a kupton, sebep pelimonit, shkova, aty ta e shkolla konën, mu me thonë 95% zezak. Unë jam kënë i bardh, mësuesi, edhe gjali mësuesit, edhe një katër veta, a kupton. Shumë pak jena kënë bardh. E kur më tha ki mua edhe, tha ti je racist, po, zezak, s'po na a lë. thash jam konë në shkollën, thash full me zezak. Edhe sipas fejes, për shembull, na e dishmi që s'ka për shembull Racizëm. Racizëm, a kupton. Edhe ja nisi me po, thash, o vëlla mirë, thash, leja ato muhabete, thash, Dil ato e pi kanë pizzerie, merak. po. Ato e kanë merak, a kupton, për shembull, jo krejt, po shumica prej atyre kanë merak, a, racist je. Jo, ti je për Viktimizohen. Po viktimizohen, më ti je për me racistin. Unë thash Po, u Unë unë jam të fort A, kupton? kundër veprës tonë të keqe. Eksakt, shumë. Edhe ja nisi me çu krijen ato këto, s'të ke me dal. Thash, ngo thash. Nëse do thash blejna i sen këtu, Ha. edhe han edhe thash nuk ka problem, rri han, masin edhe nëse ha McDonald's s'ka problem. A kupton, ke blej diçka për neve. a? Ja. Nuk du me blej tash. Okej. Po du me shkurtu pak, ja nisi me thirr policinë ato këto, a kupton? Edhe polici tha këshire, këto kanë drejtë, se dyqani aty më ato shka dun mund me boj. Edhe me koni bardhë, sariti, kush shka do ato mund me thonë s'du me shërbiti. Dil për jashtë, u krima beti. Po, po. S'ka kupton ti me çukri. Shkrit vet, po. Po. Po ato. Ku e di, ishin qashtu që kishin qef me pas problem. Po. Edhe mo më nxejtë mu pak, po nuk mora masa hala, apo. Edhe dola për jashtë edhe i thash, o ti. Do më thonë, pin, ku isha tu shërby une, Po. dola te kariket aty, se u bo mush në kohën e uh, drekës. Po. Mushtëri plot. Po, po, po. A kupton? Edhe unë thash, më falni, thash, një të zonë tavolinat e mushtërive. Thash, a ka mundësi me çu? Shoki veti tha, ngo, tha, këto e kajnë me drejt. Hajde çomi, tha se, dyqani këtim është, a kupton? Po. Njani, ai tjetri jam unë, ja, ja, ja nisi me mu sha, ashtu. Edhe më në qati nesa nesa çu. U çu, më gjujti mu. Qëtash, me pas bo, ndoshta s'kisha reagu qashtu. Po, në Po, atë e kisha lan. E kisha lan për shembull, a kupton, qëtash po. Po në atë kohë, Gjak xhet, po. edhe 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 shqiptar, gjak shqiptar. po që ajo ishte, ja, kupton, po po do të thonë qëtash se kisha bo qata, a kupton, Po, qatë po. kiks. Po në atë kohë e bona, ndoshta edhe kon hajr, edhe ka dal hajr për mua, e shoh si hajr se nëpërmjet qasaj mos e ne A, E nisëm- a, a, a i rrehe be vëlla. Që qëtash ka dhe? Edhe unë e shkova për mas, i mora thikat. Opa. Thikat e kuzhinës. Picës. Kuzhinës, po. Edhe i tham vllavit të marim, i tham ti maj një, thash helbet, ajde. Edhe unë ma mun ë, me drejt nuk e ki me dal jashtë dyqanit. Po. Kisha konë më nena dyqanit, pa problem. Edhe ligji nuk troka, Po, po. nuk lukrën. Po unë mo qaq mo nxefa, dola për jashtë, e preta gishtin pak, kështu edhe barkin këto, Tanin ati. ati zezakit. Ai u tranu, pik pitute. Masë një problem o konën, po mo, edhe mos se kum menu në Po, ato, do, po. e kum garej ata. E kum garej. Edhe ki tjetri këtu, ish bo gati me me ardhë, me, me më therë për mas mu. Edhe ma remi, vëlla jem, i gjun ati me thik, ai hik në aton, do më thonë pështoj mu, a kupton, që se kisha kërkan mas shpine mu. Po. Edhe nëse unë tu kthi qash, masi e kom nga ata, tu kthi prap, disa plaka, një pensionerka, ishin konë të autobusi, ato më kanë pa, se unë e mo uniformën e pizzerisë, me emrin e pizzerisë, a Po. kupton, okay? Edhe unë shkoj te pizza, e la thikën aty prap të vend edhe, Vazhdon punën. po, vin policia. Vin policia se kishin lajmëru. FBI. Policia, e, këto lokal, kështu. A lokal, po. E vin policia, shka ma vete, ashtu kështu, vjen italian, thot, te veshi, pse be mite. E këshirë, tha, ki kanë një me racist. Edhe një me racist, që tha, po. Pse s'na hekeni gajle? Po, thash, uh, thash faleminderit, thash. Edhe, tha, duhet me të marrë, me qu në Policia, stacion, po. Thash, oke. Thash, për shka? Po tha, ki dalë me thikë, po ku a thika? Thash, thika është në kuzhinë, unë edhe. Po, dhe. Se s'dësha me... Kishin, shku, kishin shku tu lip, tu lip, atë thikën që ka gjujt Muharremi, Ah, e kishin gjetë. Dhe unë kur e pash, i tha Muharrem, të Muharrem, shko po me thikën? O, tha se në gjejsha, be, tha si e gjujta, tha se në gjejsha. Po, dhe. Edhe në, do më thonë, me që ata, dëshe me marrë, mo, oke, thash, ani, thash, ato dëshe me mi lidh durt, thash, a ka mundësi mos mi lidh durt, se thash, mushteri këtu shumë, thash, hecmi, thash, hipin kere. Bashkëpunoj unë, vi. Po, hic, thash, unë nuk jam që jam të hik, ose, Po, dhe, po. a kupton, e kuptoj që shkajni të bo, a kupton. Se edhe, nuk isha unë kundra, Po, policisë, a kupton, unë i respektojsha edhe Po, kum pas dhe, shumë. Unë e thisha një shok, kum pas një polic, s'ma kap këtë telefonin. Nejse, shkum atje, edhe tu nejt atje, tu nejt atje, thash, a ka mundësi atje te stacioni, se e morën edhe Muharremin. Po. Unë u unë u preka, thash, po shkajnë të marr vllajin tem. Po, dhe. Po tha, ato plakat, ato plakat pensionerkat, te autobusit, si kishin hip autobusit, me prit policinë mi kallzu se i kena pa. Ato pensionerkat, çka kanë bërë? Ato që e di kënaqen ato. Filma me Po, kishin. filma me. bo. Edhe na shkum, oke, to nejt aty, na to nejt aty, thash, a ka mundsi një telefon? Po, i bëj telefon, se lash dhondrin te pica, Po. edhe vllajin e vogël. I bëj aty te pica, thash, go, thash, bani një 4-5 pica, Po. thash, bani do sandviça me pulë, Po. mi u dhonë aty dhe bërkasë, shka ishin aty. Edhe thash disa policëve, që edhe na kanë trajtu pak okej, a kupton. Po, dhe, po. Si shpërblim ndaj trajtimit të Po, mirë. edhe ama unë ju kum dhon policëve që gjithmonë, a kupton. Po, dhe, po. E kena pas atjena që e, s'i kena marrë parë hiç policëve. Po. Kur? Gjithmonë kanë hongër pa para, a kupton. Edhe kur vjen ai shoki jem, ai polici. Kur e shef, Adnan tha, shkaj të bati? Thash, nuk du me fol me ti, ma. Po shka, unë e kam e të nxerë, ja e, thash. Thash 20 herë të kom bo telefon, thash s'ma ki kthy. Thash as te pica jeme, thash s'du me të pa më, thash, thash ti je, thash jashtë listës teme. Po, ma, thash, largo. Edhe, kur i porosita qato picat, i thash vëllavit tem, thash, bjerma Ilmi Halin, bjerma librën me mësu, thash, jo që s'i dishmi, po, se na i dishmi, ama, s'kishmi çka me bo, thash, bjere t'lexoj, thash. Na i pruni me, me gjithë picat, na i pruni edhe qato. Ju i pësha rusëve. Ke çka ishin qaty, a kupton, zezak aty. Ato dëshin me, me, na, me na pagu, a kupton. Po, po. Se në vi qato, thash, jo, për çfarë pagu me, thash, veç hani qaty, hajt. Se më vike gjynah, a kupton. Po, po, po. Se na ishmi me një, me një ven, veç unë e vllavi jem, edhe një plak. Aty ishin një 10 veta, 20 veta, ato kana tjetra, a kupton. Kjo faktikisht është paraburgim, apo? Paraburgim, domethënë si stacion. Si stacion. A kupton, të majnë aty, na njerëz ata marrin vendimin edhe masanej me çu aty po. te kryesor, a kupton. Edhe ma pruni Ilmi Halin, unë tu lexu, tu lexu. I thom vllait tem, thash, ajde marrna abdes. Edhe marremi. Morëm abdes, edhe zoni qaty unë të thirë. Një grue. Sharap, ma bamu. Kur del ai zezaki, kanë qetë një zezak i madh. Edhe i bërtet asaj grues, thot, you shut up, thot, ti mshele gojën. Thot, ajo të thirë emnin e Zotit, tha. Edhe na lanë. E kum thirrë zonin me zonë po foli. Jo kështu e di Allah, jo jo me zonë. Në stacion, a di? Edhe ai zezaki, bam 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 të mshu. Qitëm një pikë Ajo grua, shka kime, du me shku te vllazët e mi. Edhe erdhën erdhën me neve, qaty e kena falë namazin. Edhe qaty e kena nis me thonën, besh vakt. Besh vakt. Po, qaty o konën. Si ndodhi ki rasti, po, dhe, po. Edhe na unë po tham, unë kum lexu Kur'an, na na kon. E qartë, e qartë. Po. Ë, nëna eme, elhamdulillah, faleminderit, faleminderit shumë nënën teme që ë edhe pse i na kon tandi sa herë që kena shku në shtëpi, ajde gjysore me lexu Kur'an. Një orë. S'na kalon kurrë. A kupton? Ndoshta edhe si kena bo namazet për shembull 5 vakte, apo në Kur'anin e kena pas herë me lexu. E kena pas si, si rregull e kena pas, a kupton? Si e cekën nënën tonë, ma e men ku, ku, ku je. Si e cekën nënën tonë, më kujtohet uh, Muharremi, vëllai jot, kur e boni atë videon për paret që i gjeti n'taksi. Aha. Ati Meksikanit që i kishin ra paret madhe, sa pare ke? 10.000. 10.000 dollar. Edhe shtesh, shkon në shtëpi, edhe Po thot shikues të nderuam këshire mu më kanë i kanë rënë mushterisë 10000 dollar e tash kam ja kthy ta shohim si do reagoje edhe nëna jote unike mas ti i thon hiqmi ato pare pi këtu do me kësjan halal ato Po dhe. e vazhdo po ku mbete Edhe ë erdha Zezaki, e falëm namazin. ë u transferum prej aty me shkue te kryesore, me dal para gjyqit, a kupton? Na lidhën, uh, ai Zezaki në midis, ai Zezaki sa dy herë më i madh se unë. Edhe ai i shkon i shkon i konvertum. Nis, do më thonë si shkon musliman, po ish konvertu para 6 vjetëve. Si isha kishë bo një kiks edhe ishte atina, që është e lidhi Muharremi në atë anën tjetër, unë në këtë anën tjetër, Zezaki midis. Na lidhën bashkë. Edhe na transferun atje, ku shkum atje. Kallabllok i madh, unë s'pari era, kupton. Po. S'kishta pas që si si rast. oni sprovu me burgje Po, po, po. Ku shkum aty full i shkon. Full me njerëz, s'kish vend ku më unq. Po, sebeb këtij Zezaki na gjeshmi venin më të mirë. Ai veç kush e ka të na shliro venin me vllaznit këtu jam unë. Ato vësht. Ishin meksikanash, kështu plotët. Edhe uh, na shlun venin. Bo, O hunxhëm atë. Baba jem këtu, të kishim me gjetë advokatin më të mirë, a kupton, e kena pas edhe, do më thonë, shok të babës në ato këto, kishin gjetë një, me thonë, a pi Texas, a pi s'di pi ka ishte, a, cowboy. E, ato spicerka, kapuqin e cowboy, flokët e gata bisht. A be, kur hec kena para ato gjyqin, kup, kap. Edhe veç kur e ka, advokat po, veç kur e ka bo, Smiley Brothers. Ja. Do më thonë, vëllezërit vëllezërit Smajli, të parë. Por më donë, ne konëm shumë mas qerve kena shku. Mm. Ama të parë kena dalë, sa ai advokati na e boni çdo. Kishin pagu mirë para, apo Edhe ai Zezaki ja boni, "O, tha kam marrë te pizzeria juve, është kështu." Thash hajde. Dolëm. Ë e patëm zgjedhje. Marremi të ra pak keq. Po. Se na u deshke me çel pizzerinë, a kupton? Po, po ë, me rregull në Amerikë për shembull ta japin një farë dënimi. Uh -huh. Që ti duhesh me shku mi pastru, edhe ki po ndoshta i ki pa na për te Po, që shkoni po, po. pastron rrugë, për shembull Po, edhe ai po, po. burgosti, shkoni pastron rrugë, a kupton? Publike Edhe- diçka, për po. të mirën publike. Neve mu më dhanë 30 sahat, dush mi kry qëto. Me pastru rrugë një që. Po 30 sahat, do më thonë shkon ka 4 sahat në ditë, 5 sahat në ditë, a kupton? Nërsa ta mrisha 30 sahatin, a kupton? Shumë ligj i mirë. be. Po. Muharremi e zgjedhje qetër ka me shku, tha me shku te një park ato mi li ato hekrat. Le hekrat e parkit mi li. Po, kupton? ne, po. Publike diçka. Po, Të mirën publik, publike. Si cila është kjo këtë e shtetit, do më thonë, a kupton? Edhe unë e kur shkova këtë, a njëri e muni tha, unë e thash, e di, thash, kam e qelë 10 sahati pizzerinë, e di? Thash, shka mujna me bo diçka? Po, tha, shko, tha, s'ka problem, unë ta shkruj emnin. Mu do më thonë, mu më dul mirë, a kupton? Shkoj sa disa sahat, pin 8 deri në 10, bile pak para 10-ve, veç e shkrujsha, edhe shkojsha qesha pizzën. Muharremi në 4. Thash, ma, ma, thash, më falë, thash, ti zgjedhe që thash, ka me të bo. O, tha, ti li, tha, hekrat e parkeve të, të shtetit, thash, ka me bo. A, një bare me ka, e ka Do më thonë që shpaguat. aty o konën uh, ajo udhëzimi dhe Po. dhe kemi falenderuar Zot atë atë Egjiptit shumë, a kupton që s'ka hek dorë kur, a kupton, të na kallzu. Hajde, po shka të më thonë ta veti. Subhanallah, uh, suno, kur na thoj kaj neve, falë namazin, s'kemi kohë. Kena, shpesh herë kemi thonë, abe s'kemi kohë, be, jo be që mushteria, jo. Vallaj, kur ja kemi nis. Kena pas në garazh aty na kena pas se gjadësh. A di çfarë kohë kena pas. Këtë kishmi kohë, ti kishmi kohë për gjithçka. Kishi pas pas kohë. Po, do më thonë, kishmi pas kohën, se na e shifmi që kishmi kohën qëtash. Po. Po, edhe ngacmimet në ato këtana, s'kishmi kohë. Qështu është edhe qëtash po i tham për shembull shumicave që e thojnë, s'kemi kohë. Jo, kemi kohë. Qysh kemi kohë me e gjetë? Me pi një cigare, ose me pi një kafe. Po, në, po. Kemi kohë. Kështu që shumica që i thojnë edhe kam edhe disa që i thojnë s'kemi kohë, e kum kalu ata. Po, dhe, po.